Të pime cigare. Pastaj futem. Bëjën direktive, vllajt ma. Do me një tu? Ha? Do me një tu? Jo, hajde se pin cigare, nuk më pa që të po. Po do t'i them, ti nesër ngroftë të flakë. Po. Ullë aty se i them unë nesër. Okej. Ullë aty se t'i them këtu. Vllai madh a ka mundësi me i dhezë nxemjet, vllai madh nxemjet, vllai madh nxemjet, nxemjet, nxemjet. Brike, sot vesha këto. Faleminderit shumë. Brikena, o Brik, Ça? sa të shkon? Si duke? O yll, o kur them yll, po yll. Faleminderit shumë, o Aldo. Edhe ti je yll, edhe ti je yll, edhe ti edhe Mali. Astronaut do isha bo. Arditi ma pak, edhe Arditi. Edhe kjo e bardha kështu si të ten, shumë shumë e gjetur. Deka, nuk je normal. Je shumë të. Këtë ku ta qojmë? Jo, jo, që unë e marrë, unë e marrë. Ke për me bërë shaka. Edhe të bosh mirë, Brike. Deka. Faleminderit Aldo, faleminderit shumë. Je shumë i mirë, kur do ti, kur do ti. Kur zgjohesh në krah djathtë. Po pra, kur don ti, se kur duhu, normal që jo, kur don ti. Panelin e rezistencave që ka Stenaldo. Di se jam apo jo? Kur i vë, ku i heq? Jo i mirë, po jam.